Atë pësëndi, të bëjë! Pas një fillimit nga dalë dhe të dhimshëm kundër ofensiva Ukraina se për sprapsin e pushtuesve rus duket se ka përshpejtuar ritmin me mobilizimin e trupave shtes në frontin jugor dhe sinjalizimin e një faze të re në operacion. Ushtria e Kievit flet për sukses në një prej fronteve në jug lindje dhe përmes një video të publikuar nga presidenti Volodymyr Zelensky, bëri të ditur se ka çliruar fshatin e Staromajorske, 150 km në lindje të qytetit të Zaporizhas. Si që thuhet, trupat Ukraina se morën kontrolin me sulmeve intensive me artileri dhe ajrore. Brigada 35 dhe batalioni mbrojtjes teritoriale Arju kanë përmbushur misionin e tyre duke çliruar fshatin e Staromajorske, lavdi i Ukrainës. Forcat ukrainase në pjesën jugore të vendit u pan për herë të parë në një prej linjave të fortifikuara të mbrojtjes ruse, ato që njihen si dhëmbët e Dragoit, në video që po qarkullojnë në rrjetet sociale. Ukraina nuk ka konfirmuar fuqizimin e kundër ofensivës, por presidenti rus Vladimir Putin deklaroi se sulmet ishin intensifikuar ndjeshëm, por për gazetarët në Shën Petersburg, Putin pohoi se të gjitha përpjekjet e kundër ofensivës ishin ndaluar dhe se armiku ishte sprapsur duke pësuar humbje të mëdha njerëzore. Armiku nuk ka arritur asnjë sukses në fush betejë. Të gjitha përpjekjet janë ndalur dhe armiku ka pësuar humbje të mëdha. Por sipas blogerëve ushtarak rus, lajmi për çlirimin e Staromajorske ishte shqetësues pasi ai konsideroi një pozicion i rëndësishëm i forcave të Moskës në juglindje të Zaporizhas. Ministria ruse e mbrojtjes bëri gjithashtu të ditur se kishte parandaluar një sulm ukrainas me dron në Moskë gjatë natës. Sa kaq Ukraina ka paralajmëruar se ushtria ruse po grumbullon forcat për të intensifikuar sulmet ndaj infrastrukturës në zonat bregdetare të Ukrainës. Siç thuhet, Moska po paralajmëron anije civile në det mbi pamundësinë për t'u drejtuar porteve ukrainase.